Aktori shqiptar Xhelilaj është vlerësuar me dy çmime të rëndësishme në Festivalin Ndërkombëtar të Filmit që mbahet në Houston të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Trofeu i aktorit më të mirë dhe çmimi special i jurisë së festivalit kanë shkuar për protagonizmin e tij në Seven Lucky Gods. Nikos, it's Greek, I'm Greek. Filmi realizuar nga regjizori Xhamil Dilhavi, kanë qendër jetën e një emigranti shqiptar në Londër përballë rrezikshmërisë së bandave kriminale. Është juria e World Fest Houston International Film Festival që çmoi interpretimin e aktorit shqiptar me trofeun e aktorit më të mirë protagonist. Ndër disa vjetra filma pjesëmarrës në këtë festival ndërkombëtar, i cili mbahet në Houston prej viteve 50. Listen to me. Listen to me. You buy me house. Ky është vetëm çmimi i radhës për aktorin shqiptar Xhelilaj që tani më mund të thuhet se ka nisur të ketë një karrierë ndërkombëtare.